Kryeministria u blindua të premte në mbrëmje, pas deklaratave se këtë të shtun, do të zhvillohej një protest kombëtare me kërkesat për uljen e çmimeve. Masat shtes vazhduan edhe në mëngjes, kur makina të hetheve efektiv të shumë policie u vendosën në selinë e qeverisë, e cila po ashtu nisi dhe mbledhjen urgjente për të marrë masa, pas situatës ekonomike të krijuar sipas dramës nga lufta në Ukrainë. Masat u dukën të kota, pavarësisht pjesëmarrjes masive në asnjë moment, nuk u regjistruan incidente, por vetëm fjalime, përmes të cilave duket se edhe qeveria ndryshoi. Pavarësisht se kryeministri ka cilësuar protesta të nisura prej personave të shpallur non grata, pjesëmarrja dhe shëndrimet folën ndryshe. Madje në protest, nuk u lejuan as deklarata politike, duke e zbritur këtë banor dikur i zonës së Astirit nga shkallët, kur tentoi të fliste për opozitën. Të blerje së Lulë Bravës, dhe ne sot, jemi ka shumë sot, sepse opozita që po vjen për të dalë zot të populli. Deklaratat e kryeministrit se tregu është i lirë, duket se sërish nuk ndryshuan. Madje kryeministri Rama i përgjigjet edhe njëherë se gjithçka ka të bëjë me situatën e luftës.